Shoferët e furgonave të transportit që bëjnë linjën Rrethina-Shkodër kanë dalë në protest. Ata ankohen për informalitetin dhe çmimin e naftës, ndërsa nuk marrin zgjidhjen pavarësisht kërkesave të bëra. Paguajmë licencën për çdo muaj, biletën e kena pas deri sot 500 lek si linje, është vetëm një bilet e lënë botë si nuk orrit deri sot. Naftën e kena 2500 lek. Kena ra në hall me shtetin të nofta e në hall me makinat e kunalishme. Qosë nuk keni një reagim ka policia? Në kjofë se s'kena reagim ka policia, na dërzojmë lishenësat e kalujmë si tonë tjertë edhe na. Në linë e transportit, Rrethina Trans, janë 13 fugona të licensum. Pra një të 13 fugona pagojnë gjithë muaj shtetit shqiptar 170.000 lek. Pra gjenja ka shku deri një aty, po nuk jam gjeni me pagu as licencën, se jo më me që buken në familjet e tyne. Kena lejmë në policinë, nuk është bërë përmenimin të mësa duhet, kjo është qësimi jonë. Zgjidhja është për me luftu informalitetin, si dominën mi makinat e licensume. Kjo është. Deri ka shku punë një atë që edhe stacioni që është e kastes, nëllet i blokum për ditë që s'kena askume parku makina tona. Në që ose na nuk merë zgjidhje kjo punë, do t'i drejtojna Ministrit Transportit, Drejtorit Policisë Shtetit, deri të Kryeministri. Janë 13 furgona që bëjnë këtë linjë, ndërsa drejtuesit shprehen se paguajnë rregullisht licencën dhe të gjitha taksat, megjithatë nuk ka një zgjidhje për problemet e tyre.